Muharrem Shkjau, Avenir Haxhia, Gjek Sokoli dhe Mustafa Lici, katër këshilltarët e këshillit të bashkisë Shkodër, kanë krijuar një grup të pavarur në këshillin e kësaj bashkie. Një fakt i tillë është bërë publik nga këshilltari Mustafa Lici, i cili deklaroi se ky është një qëndrim i përbashkët, por që nuk i përket asnjë marrëveshje me koalicionin e djathtë dhe Partinë Demokratike. Grupi djathtë i pamvarur i përbërë nga Muharrem Shkjau, Avenir Haxhia, Gjerë Sokoli dhe Mustafa Lici, këtën këshiltar, sotetutit që unë këshiltar të djathë të pamvarën alat të Partisë Demokratike që njekun lijen dhe programin e Partisë Demokratike dhe respektojnë marveshën e saj në këtë mandat për 4 vjetë. Prej disa muajsh, ka pasur një qëndrim të distancuar dhe kritik të këshiltarve për një sër çështje që lidhen me Shkodrën, shka ka sjell që tashmë pas grupeve të përcaktuara të subjekteve politike, këshillit të bashkisë të shtohet edhe një grup i ri.